për shëndetin zënë së dashër. Një marë shtëndori për regjis, Lian Dragusha, dhe se bashko të shvillohem një simë simore, sistemi i qerkullimit të gjakut. Gjaku e në një cikel të mbyllur. Në trupin tonë, një muskull. Këtë rrasë zemra, me malsin e grushtit dhe dorës, punan për ndërprej dhe gjatë jetës sonë. Aja për gjakun regullisht, në endë të gjakut, dhe shpëndon atë në tërë trupin tonë. Kështu, Sistemi qarkullimit të gjakot përbën nga zemra dhe anët të gjakot. Zemra rri një kapasitet pompimi prej rreth 260 ml në një muaj. Kjo përkon me përmbajtjen e rreth 8 kamionve cisternë. Si është mundur kjo fuqi e madhe pompimit. Sistemi qarkullimit të gjakot është të përbërnë nga një mori tubash me diameter të ndryshëm, që quen arterje dhe vena gjaku i ngarkuar me lëndë energetike dhe me oksigen shtyhet nga zemra në përartirë të ndryshme, ndahet në për disa kanale shumë të imta që quen kapilar, furnizën me lëndet e nevojshme, qelizat dhe pastaj pasi merë me vetën beturinat që kryuën në qeliza, hynë në vena dhe merë rrugën e këthimit. Gjaku i venave, pasi pastrojt nga beturinat dhe pastrojt me lëndet e nevojshme, rrifillën përstërir rrugën e ti në për arterje është arkullimi gjakot, që ka një rëndësi të jashtë për jetën e njeri jet. Sistemi që arkullimi të gjakot shërben për të levizur gjakon në një vend ose në vendet ku mund të oksigenohet dhe ku mbeturinat mund të largohen. Qarkullimi pasaj shërben për të sjellë gjak të ri të oksigenuar në indet të trupit. Ndërsa oksigeni dhe kimikatet e tjera shpërndohen nga qelizat e gjakot në lëngun që rëthën qelizat e indeve të trupit veturinat të prodhura bartën për mes gjakut dhe qelizave të gjakut për të shliruar. Gjaku qarkullën e për organet të tila si melqia dhe veshkat, ku mbeturinat largohen dhe për sëri në moshkri për të marrë një dozë të re të oksigenit, ku e bën një cikl mbranda trupit të njeriut. Lëndet e ndryshme energetike që njeriu i nëzjerë nga oshimet me anta aparatit tretës, dhe oksigjeni i ajrit që përvecot në anën e moshkrive, duhet të shpërndohen sa të jetë e mundur më shpet, në të gjithë organizmin, në gjithë do të ti. Këtë punë e kryen gjaku me ndimin e sistemit të qërkullimit të gjakut. Në slajdi e radhës, kemi të bëjmë me transporti i lëndëve dhe i gazëve. Gjaku dhe linfa i funizojnë qelizat, indet dhe organ e ndryshme me materjet të nevojshme për funksionimin normal të tyre. Gjaku në moshkri furnizohet me oksigen, kurse lirën dioksidin e karbonit. Gjaku e zor merë lëndë të të shqyëse. Gjakun e veshk pastrohet nga shumë lëndë të ndryshme. Funksionet të mëllurë të gjakut janë transportuës, termërregulluës dhe mbrajtës. Sistemin organeve për qarkullim përve gjakut, zemrës dhe enëve të gjakut e përbëjnë edhe limfa, enet limfatike dhe gjendrat limfatike në figurë shiet zemra dhe anët të gjakot. Arterët me në të kuqe, venat me në të kaltërt, dhe vreni që zemra është mes dy kraharorbe, për katsisht kokën e konë nga anë e majtë. Vajdoj me gjaku dhe linfa. Gjaku dhe linfa lëngjët e trupit tonë. Përbërshë të gjakot janë uji, lëngjët e tretura, dhe elementet qelizore, ruzat e kuqe, apo me thëndryshe e ritërcitet, ruzat e bardha, leukocitet dhe plakzat e gjakut që gjuna në trombocitet. Nëse nga gjaku vequen elementet e gjakut atër dhe të, të mbeten, vetën pisa e lënë këtë gjëquet plazma e gjakut. Njeri ju i rritur ka pra përsesh 5 litra gjak, ku njësës i si e ti deponohet në mëlqi, shp shpretk, lëkur dhe si pas nevojës nga këto depo qarkullon në organizëm. Në figurë shënë një provet, së si është ndarë gjako. Në pjesën e së për me shënë i plazma gjakot, pjesën e mesme me leukocitet dhe trombocitet, dhe pjesë e fundit me njërë të kuqe eritrocitet. Për fund të kemi një përbledhe për njësim si morës të ime qarkullimet e gjakot. Kemi thënë se zemra rrinjë një kapasitet pompimi prej rrëth 260 ml në një muaj. Kjo përkan me përmbajtjen e rrëth të të kamionëve cisten. Pe dyta që mos të arrojmë, funksionët të miljore të gjokët janë transportues, termoregulues, regulon temperaturën, dhe është mbrajtës. Nëzënës e dashër, po shpeset se keni kuptua një simë simore, dhe për të tyrë, po japë që të hulumtoni në internet se si qërkullon gjokën e trupin e njeriot. Mirë pofshim.